Shkohat flasim për problematikat që ka ndodhur në javët e fundit. Fokusi shkon tek fermerët, një kategori e papërfaqësuar përsa i përket interesave ERA-s dhe përsa i përket politikave fiskale lehtësuese. Ka qenë një protestë e cila ka ardhur pikërisht nga fermerët e fier, një histori ndoshta e përsëritur edhe disa vite më parë ku ne kemi kuptuar apo kemi vënë re që protesta e tyre ka qenë duke derdhur çumshti në rrugë për shkak të zhvlerësimit të vlerës së tij dhe nga ana tjetër këtë herë kanë zgjedhur që të ndalojnë aksin apo të përpiqen qarkullimin në rrugën Fier Levan. Ajo që ka ndodhur është që pikat e grumbullimit apo fabrikat e përpunimit të qumshit e kanë marrë qumshtin nga fermerët e thjesht një vlerë më të ulët, nga 160 lek në vlerë në 120 lek. Se çfarë po ndodh dhe përse qeveria nuk po zgjedh ta dërgojë vëmendjen drejt tyre, diskutojmë sot me zotin Agim Rapaj, kreu i Këshillit Agrobiznesit. Mirëmëngjes, mirë se vini, ne si jemi së bashku. Duket sikur është një braktisje në kohë, o zoti Rapaj, teksa vëmre politikat fiskale të paktën nga 2019 në 2022 dhe më pas tani, ai ribursimi tatimit mbi vlerën e shtuar nga 20% u vendos në 6% dhe më pas shkoi në 0%. Ka qenë një formë mbështetje për pikërisht për këta fermerë, të cilët mundohen të mbahen nga kjo veprimtari. E do ta shohim këtë në kompleks, hak pas halke të këtij zinxhiri, sepse nuk është një çështje vetëm me politika fiskale, por është një çështje më komplekse dhe më e gjerë. Çfarë po ndodh? Ta shikojmë radhë, halka e parë është fermeri. Tek fermeri problemi i parë kryesor mbetet kostoja. Ka një kosto shumë të lartë prodhimi të qumshit, dhe jo vetëm prodhimi i qumshit, por edhe produktet e tjera dhe mishi dhe produktet e tjera blektorale. Njëkohësisht, ky fenomen që ndodh ke fermeri ndodh dhe te grumbullusit, sepse te grumbullusit nuk rimbursohet TVSH-ja siç ju e përmendët, po njëkohësisht edhe lëndët e para të importit janë rritur çmimet. Në tërsi, e tërë kosto e fuqisë punëtore tashmë është rritur në mënyrë të ndjeshme, sidomos të kohët e fundit. Vim tek përpunuesit, edhe përpunuesit kanë po të njëjtat probleme, kanë stok në magazinat e tyre, kanë stok të masë të djasit shumë nga këto përpunues që kanë marrë qumshin vitin e kaluar. Vim tek konsumatori, i cili nuk ka fuqi, nuk është më fuqia blerëse që ka qenë më përpara, dhe kemi një rënje të fuqisë blerëse, sidomos të produkteve që u shërritur ndjeshëm çmimi, siç janë produktet blektorale. Këshilli Agrobiznesit e shikon këtë si një zinxhir dhe të gjitha halkat e zinxhirit kanë problematikën e tyre. Por për ta zgjidhur këtë problem, nuk mund ta zgjidhin vetëm fermerët duke dalë në rrugë dhe duke derdhur qumshin. Nuk mund ta zgjidhin as pra në shenjë Natyrisht, nuk flas për zgjidhje të problemit, nuk flas për shtrim të problemit. Ata po e shtrojnë problemin në mënyrë të fortë për të tërhequr vëmendjen e të gjithëve. Por të zgjidhësh problemin, duhet të shikosh me radhë të gjitha hallet që kanë këto ky kompleks, ky zinxhir në të gjitha hallkat e veta. Prandaj është e domosdoshme që të shikojmë edhe grumbullusit. Te grumbullusi do të shikojmë cilësinë e qumshit, sepse është lidhur ngushtësisht cilësia e qumshit me cilësinë e produktit që del pasojë nga përpunimi. Tek shitësit të konsumatorit, do të shikojmë problemet që kanë supermarketet dhe problemet që na krijon importi, sepse tashmë duke dalë një produkt me çmim të lartë në tek konsumatori, atëherë në këtë moment futet importi me produktet e veta që janë më shumë të subvencionuar dhe këtu del subvencionimi. Tani, çfarë diskutojmë ne dhe çfarë kemi diskutuar si Këshill Agrobiznesi? Natyrisht që ne kemi diskutuar që qeveria, donatorët, kushdo qoftë, duhet t'i ulë në tavolin të gjithë këto halka. Përfaqësues të fermerëve dhe fermerët, përfaqësues të grumbulluesve dhe grumbulluesit, përfaqësues të përpunuesve dhe përpunuesit, përfaqësues të shoqatave konsumatorit dhe konsumatorin. Dhe ta shoh këtë në kompleksin e vet, në mënyrë që qeveria ka mundësinë të ndërhyjë në çdo hall të procesit. Tek fermeri ka mundësi të ndërhyjë me investimet që duhet të bëjë në kullota dhe duhet ta zgjidhë këtë problem. Tek investimi dhe të mbështetja që duhet jap zootehnikut, pa ushqim ne nuk mund të kemi prodhim qumshi cilësor dhe me kosto të ulët. Njëkohësisht, te grumbulluesi duhet të ndërhyjë në mënyrë të tillë që të ketë sa më shumë kontrole, të tilla që cilësia e qumshit të jetë sa më afër asaj kërkesave të teknologjisë, në mënyrë të tillë që ne të prodhojmë një produkt cilësor të konkurrueshëm me ato të importit. Tek duhet të shikojmë problemin e TVSH-s.
grumbulluesit nuk kanë interes të blejnë tek fermeri, sepse marrin qumshtin e importit. Po, por marrin qumshtin e importit. Që është dhe 100 lek mos të gabohem. Po, është shumë është më i lirë se sa qumshti i fermerit, sepse është 20% që brenda që këta i fuzin në mënyrë të padrejtë dhe kjo është një kërkesë jona e vazhdueshme. E kemi ngritur edhe në këtë studio her pas here, sa herë që kemi diskutuar, por nëse nuk zgjidhet, ky fenomen nuk do të zgjidhet, do të gjej zgjidhjen e përhershme. Mandej, vazhdojmë tek përpunuesit. Ata kanë një sasi gjendje të djathit, e kanë nga viti kaluar, sepse u doli me një çmim shumë të lartë, me çmimin që morën qumshin, me çmim shumë të lartë. Dhe kjo ka shumë mundësi që ata t'i ketë bllokuar në mjetet e xhiros. Dhe në këto momente, askush nuk riskon që të bëj të risk të stok që ka pa shitur. Vim të konsumatorit e fuqia blerse, dhe këtu kemi të bëjmë me importin, që ne, natyrisht, është lidhur ngushtë me subvencionin. Gjitha këto së bashku, në gjitha këto, qeveria mund ndërhyjë dhe ka mundësinë të ndërhyjë, por natyrisht duke kombinuar këto faktor me gjithë faktorët e tjerë. Nuk ka arsye që qeveria t'i lërë akoma kullotat kështu siç janë. Një pjesë është tek Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, që menaxhon kullotat, kullotat me qira i japin bashkitë, ndërsa blegtorinë ka Ministria e Bujqësisë. Nuk ka arsye, nuk ka motiv që një organizim i tilli që organizuar të jetë në funksion akoma prej kaq vitesh kur ne po e ngrëm këtë si problem që nuk funksionon. Nëse s'funksionojnë kullotat, nuk funksionojnë investimet për kullotat. Dhe këtu kemi të bëjmë përsëri me rendimentin e prodhimit. Por i gjithë problemi me sa duket, ju po e evidentoni hall pas hallke një gjë shumë kompleks. Dhe mbase jo gjithçka zgjidhet me njëherë, jo çdo hall zgjidhet me njëherë, por ku duhet nisur? Cila duhet jetë pika A, pika e nisjes që na çon sigurisht drejt zgjidhjes të problemit? Çmimi tavani kushtit. Pika e nisjes, zonë dyfishimi të rregullatat. Pika e nisjes është në radhë të parë është ulja në tavolin dhe evidentimi për të diskutuar. E dyta është bërja një programi ku të gjitha këto hallka të gjejnë zgjidhjen e tyre dhe secila hallk të bindet dhe secili pjesë e zinxhirit të marrë përgjegjësinë e vetë me afate konkrete dhe në mënyrë të tillë qeveria të ndërhyjë pastaj me subvencion, me mbështetje me investime, me problemet e organizimit. Atë duhet të fishim subvencionesh apo? Por natyrisht që duhet ndryshim, sepse ne nuk mund të pranojmë që vitin e kaluar subvencioni ka qenë 5.1 miliard lek, si vjet është 3.3 miliard lek. Nuk mund të pranojmë një ulje të tillë. Pra shkojmë në shkurtim buxhet. Po, po shkojmë në shkurtim të subvencionit. Të skema mbështetëse. Ne nuk mund të ishte mbase dy fishim dhe jo shkurtim. Natyrisht që do të ishte e tillë, po edhe buxheti i vitit kaluar me këtë vit është përsëri më i ulët. Ne nuk mund të pranojmë një gjë të tillë. Edhe investimet përsëri janë në një fenomen të tillë në ulje. Por pikërisht këto janë arsyet që kjo situatë është e tillë. Është e kotë që ne të themi që fajin e ka fermeri, fajin e ka grumbulluesi apo fajin e ka qeveria në mënyrë të njëanshme sepse nuk do të zgjidhin problemin. Duhet një bashkëndim. Duhet një bashkëndim. Prandaj ne dhe unë kam bërë thirrje fermerëve në mënyrë të tillë që edhe grumbulluesve, po i bëj thirrje edhe qeverisë të ulen në mënyrë të tillë që të ulemi dhe të diskutojmë hap pas hapi me një program të qartë. Me një program të qartë ku ne do të zgjidhim problemin një herë mirë, sepse po shikojnë që po na riciklohet problemi. Atëherë nxjerrim konkluzionin, pse na riciklohet? Janë të gjitha këto hallka që unë përmenda dhe të tjera kuptohet, po në një emision s'mundi. Po, Zyrave, unë kam një pyetje të fundit, dua vërtet të përfaqësojmë interesat e fermerëve që na ndjekin edhe këtë program çdo mëngjes. Cila është pasoja afatgjat? Pra, duke patur këto politika të cilat nuk janë ndihmuese, ne treguam pak më parë që ai subvencioni i tatimit ka zbritur në zero nga 2019 deri në 2022. Nga ana tjetër, shkojnë tek çumshi i importuar se është 100 lekë rresuar me çumshin e fermerëve që është 120 lekë. E rrezikojmë që pikërisht ata fermerë të shesin bagtitë e tyre dhe të emigrojnë. Ky është rreziku i parë që fermerët po afat gjatë mbi që ne kemi në tryezë vetëm produkte që vinë nga çumshi importit. Në momentin që fermeri e shikon që del me humbje një vit, del me humbje dy vjet, e ka reduktuar tufën në mënyrë të tillë që se shikon që nuk ka më perspektivë për të ardhmen, ne do të shkojmë drejt reduktimit të prodhimit blegtoral. Duke shkuar drejt reduktimit të prodhimit blegtoral, ne nuk do të kënaqim as turizmin, ne nuk do të kënaqim as konsumatorin vendas dhe njëkohësisht do t'i hapim rrugën importit. Ky është pasoja e parë. Pasoja e dytë pastaj ka të bëjë edhe me gjendjen sociale. Janë qindra mijëra fermerë që merren me blegtori. Është një pjesë e madhe në Shqipëri regjistruar që janë marrë me blegtori. Në momentin e parë kanë qenë 292.000 fermerë që nga 354.000 gjithsej. Pra kemi një
shtrirje të gjërë dhe kemi një të ardhur reale nga ky produkt. Natyrisht ato janë reduktuar tashmë, tufat janë zvogëluar tufat, por kjo nuk do të thotë që ne ta lëmë këtë në rrjedhje të lirë. Kjo është e rëndësishme, kjo është shumë e rëndësishme. Mos e lëmë në rrjedhje të lirë, por ta frenojmë këtë me të gjitha mjetet që kemi në dispozicion. Dhe mundësit janë. Ne kemi potenciale për të mbajtur më shumë krer bakti, për të prodhuar më shumë, por ne duhet të përqendrohemi tek cilësia. Këtu desha ndalem, zoti Rapaj, edhe mendoj që kjo është me shumë interes edhe për publikun, se në fund të ditës për këtë jemi mbledhur për të folur për protestën e fermerëve lidhje me qumshin. Ofrojmë ne cilësinë maksimale kur vjen puna tek marrveshja dhe marrëdhënia midis fermerëve dhe fabrikave përpunuese. Domethënë, nëse kemi cilësinë maksimale të qumshit, sigurisht dhe produktet janë cilësore. Apo thjesht fakti që fabrikat përpunuese marrin qumësh të importuar vjen vetëm për shkak të kostos më të ulët, jo të ulët, po më të ulët. Të jemi realist, ne nuk kemi cilësinë e qumshit nuk e kemi cilësinë e qumshit që duhet për të konkuruar cilësinë e qumshit që vjen nga jashtë. Është dhe më i lirë dhe më i mirë. Është dhe më i lirë dhe më i mirë dhe për këtë jemi koshient. Për arsye sepse andej është industrializuar, i subvencionuar, i mirë organizuar, nuk janë këto probleme që kemi ne të tjera. Ndërsa këtu tek ne nuk e kemi problemin, me probleme kemi, në fillon që nga mjelja, që kemi të pa mekanizuar, dhe natyrisht ka probleme, problemet tjera ka pasaj me frigoriferet, me transportin, ka dhe përstëri abuzime duke i hedhur ujë, një pjesë e mire fermerve, dhe ne kemi informacion që një pjesë e mire fermerve nisur nga kjo situatë, kanë jetë një zgjidhje mjaft të gabuar duke përzier qumshin me ujë dhe kur shkon pastaj tek grumbullusi natyrisht fillon zbritja, fillon cilësia e keqe etj. Me radhë. Ne kemi një shembull pozitiv dhe un kam folur dhe dje me një baxho në Sarand, e cila e merr qumshin me 170 lekë. E 170 lekë e ka marr vjet, 170 lekë e merr qumshin e deles edhe si vjet. Po pse? Ajo nuk ka asnjë kilogram djath në magazinat e veta, sepse supermarketet tona ja marrin për arsye të cilësisë. Ka një cilësi jashtëzakonisht mirë. Me këtë do të bëthem dhe të bëj thirrje që nëse ne do të arrim të kemi një cilësi shumë të mirë, konsumatori do të riskoj për cilësinë dhe do marrë dhe një do marrë një ndoshta më pak, por ama do të marrë djathtë me cilësi të mirë. Nga kjo është një rezervë shumë e madhe. Dhe unë për këtë ne po punojmë fort si Këshilli Agrobiznesi në bashkëpunim me një projekt UNIDO, të Organizatës Kombeve të Bashkuara, për standarde dhe cilësin, i cili është fokusuar pikërisht për këtë, në këtë problem me të madhë. Për të arritur në atë cilësi që duam, për bërë një punë më të madhe, nga që kemi bërë dhe në mësot, por një kosisht edhe Gizi po punon, për sa i përket problemin të blektoris, në mënyrë që të mbështes dhe të gjemi një zgjidhje sa më adekuate në kushtet që jemi. Por, për mendimin tim, cilësia mbetet e para, sepse cilësia blokon importin, cilësia kënaq konsumatorin, cilësia njëkohësisht i kënaq të gjithë. Me cilësi ne mund të arrim të kemi një qëndrueshmëri të këtij sektori që është mjaft sensitiv dhe mjaft i ndikuar nga kushtet atmosferike. Nuk i kemi përmendur, por janë një ndër problemet më të mëdha që po hasin sot fermerët. Ndryshimi i kushteve atmosferike të tyre është një problem mjaftueshëm i madh. Dhe përshtatja që ata duhet të bëjnë. Po, natyrisht përshtatja, por gjitha këto nuk po i vëre njëri. Gjitha këto janë kurris fermerit. Nuk janë kurris të askujt tjetër. Të tjerët nuk i ndjejnë kushtet atmosferike. Gjithë hallkat e tjera të zinxhirit. Ndërsa fermeri prodhuesi ndjen ato. Kuptohet sa vuajnë ata, sa punojnë ata dhe pikërisht për këto vuajtje, për këtë punë që ata bëjnë, ne do t'i thrasim mendjes të gjithë. Patjetër që ka nevojë për vëmendje në shtuar. Faleminderit shumë zoti Rapaj. Gjithmonë kënaqësi që ta adresojmë problematikat që lidhen me fermerët shqiptarë, sidomos që ata që janë të vegjël dhe kanë dhënë një kontribut ndër vite, që ne të kemi ndryshuar ato produktet që kemi në përditshmërinë tonë. Shkojmë në një hapësirë formuese, kthehemi vetëm pas pak.